Për ironi të fatit, kanë emrat Selaniku dhe Bruxell. Janë dy rrugë në lagjen 14 të Durrësit. Janë pjesë të zonës të njohur si Nishtulla, por përballen me problematika shumë të mëdha. Banorët e këtyre rrugëve jetojnë në gjendje tepër të vështirë. Emrat e tyre nuk kanë asnjë lidhje me realitetin. Dhe pse banorët e zonës së Nishtullës e kanë ngritur zërin prej vitesh, mbetjet aty ishte kudo. Te mbushja e koshave bëjnë që shpesh ato të përfundojnë në rrugë. Së fundmi mbetjet kanë të mbushur dhe një pjesë të liçenit të kësaj zone. Dhe pse mund të konsiderohet si një resurs natyral për zonën, ai nuk është më i tillë. Mbetjet urbane kanë përfshirë të gjitha rrugët, duke shkaktuar ndotje tepër të lartë mjedisore. Banorët ankohen se me afrimin e ditëve të nxehta shtohet dhe rreziku, e gjithë kjo bën që zona të mos frekuentohet si zonë urbane. Problem për banorët është dhe gjendja e rrugës. Pamjet flasin se këtu në rrugë nuk është investuar kurrë, ndërsa vitet e fundit është bërë propagandë e madhe.